ëndrat, si refuzova. Është pak më shumë edhe muhabetit të rastit çifteve. Për Klodin? Jo, rasti i Dolçës dhe Edit, rasti i Tonit dhe Benit. Jo s'pe kuptoj tani. Se unë kam parë disa situata, dhe më thënë kam qenë vetë prezente. Kur ke pas një afrimitet, dhe më thënë, unë e kuptoj që pat keq nga ana jote, se mund t'jetë edhe pjesë e lojës tonë, kupton se çdo kush ka drejtën e lojës vetë, se mënyra si provokon njerëzit. Për shembull, momenti që ke bërë ndonjë lëvizje për kujdesje më të mirë për Edin, në shembull e ke pa Dolçën në sy, ose se unë kam qenë vetë prezente, ndërkohë që ke bërë, ose ke bërë pa ashtu një lëvizje të tillë me Tonin dhe ke qenë duke parë Benin në sy. E vetëm kujdes pak. Se këtu çdo gjë shifet, çdo gjë komentohet. Unë jam shumë vetvetja dhe kur tani me fol mirë me dikon, foli mirë, kur tani me fol keq me dikon, foli keq. Unë i di qëllimet e mia dhe nuk kam qëllime të këqija. Veprime ngacmuese. Edhe nuk, Alba, tani po më duket shumë dyqysh keq, se nuk unë jam, sidomos me Edin, jam shumë qartë edhe me Tonin, besoj që nuk kam çka me fol ma shumë. Ishte kaluma ajo pjesa që ndodhen disa gjëra. Nuk kam çka me fol ma shumë, se edhe Dolçe kur s'ka, nuk jam shumë okej. Unë nga ana jote shoh si pjesë e lojës tënde për të provokuar, kuptohet, për të hapur një debat në një gjë, se unë e di që ti nuk ke diçka që ta bësh real atë lloj gjëje. No, I don't know, unë thjesht jam këtu për me shpreh gjëra të bukura, për me shoqëni e tjetër, e qyshimorin tjetër, ajo është pjesë e tyme, po nuk e pranoj këto, adin ai mundet me vazhdu të qenë mendimi jet. Unë nuk po di për çka ki fjallën, se unë nuk e kom qyrë kërkon në sy, se unë kur flas me dikon e flas me njërin. Alba po ma gjatë, tani po m'duket shumë keq për teje, se keshën qëtësi, ta dash një kompliment, keshën të rezit e amen, tani pse po vjen me m'akuzu për gjërat që si kom bo. Nuk po t'akuzoj se po bën diçka keq. Ki mujt edhe thjesht me pranu kompletimin edhe me vazhdu. Problemi që unë nuk flas dot me ty, se ti e di shumë mirë që unë kam komplimentu dhe vazhdoj të të komplimentoj për çdo gjë. Jo, ti s'fol me mu, se ti fol gjithmonë me spet, edhe me interes. Dhe madje t'u afrova për pjesën që t'pash me lot sy, t'u afrova pak. Nuk kesh me lot në sy. Dhe thash, okej, ti nuk je, po unë ti pash sy të skuqe, mendova që je me lot sy. Dhe fakti që mendova, për atë arsye t'u afrova. Dhe kompliment, ndjem lumtur t'ja, po ashtu komplimente se më pëlqen kur i shoh njerëzit bukur, edhe në momenti kur jam bio edhe natyral, mos më keq kupto për këtë pjesë. No, Alba, po më vjen shumë keq se gjithmonë edhe... Më le mu t'jem e gabuar. Ja, gjithmonë dyqysh pa e degradu muhabetin. Nuk kam degradu unë ty asnjëherë as i muhabet, as nuk kam ofendu, as nuk kam shajt, edhe pse ti e ke bërë. Gjithmonë mundona me pas muhabet normal me ty, po nuk po si ka donë. Është loja ju të vazhdo. Unë jam munduar shumë ke muhabet normal, po ti e me për çdo gjë keq. Dhe është hera parë që unë tërheq vëmendjen për diçka. Unë kur as nuk jam afru me të ofendu, as nuk jam afru me të shajt, as nuk jam afru me të tërheq vëmendjen. Kjo është hera parë në 4 javë që ndodh. Hera parë në 4 javë. Madje unë vetë kam qenë që t'jam afru shpeshherë edhe mbrëmje, t'jam afru edhe të pjesa e kërcimeve, sfidave, lojave, që fjallë rase që fetesh, mos dihesh vetëm, mos më keq kupto, nuk them që ti e bën, po t'rregoj anën tim të mirësisë. Dhe është hera parë që unë tërheq vëmendjen për diçka. Unë kur nuk jam afru me të ofendu edhe me të bë. Madje edhe kur e ke bërë ti, kur nuk t'jam kundërvon, e ke bërë këtë gjë. Okej, faleminderit shumë për kritiken tonë ose për vrejtjen tonë. Nuk e shoh ashtu, kështu që mbaroj muhabeti. Shumë faleminderit. Qoftë se e ki për të mirë e vlerësoj, po nuk po dëshoj në atë pjesë, po është okej, ajo është pjesë e jamja. E respekton, besoj që ki aftësi mjaftueshëm për me respektu. Po patjetër, e respektoj unë edhe prandaj nuk po e zjas. Shumë faleminderit. T'uroj sa më shumë fat, sinqerisht. Edhe ty. Faleminderit. Po si të rënda u fik dashuria, të vija jo që se prisja.